Teleshikues të dashur, përshëndetje dhe mirëmbrëmje, mirë se po takohemi bashkë këtu në Gjurmët, në Radio e Televizionin Alp SE, televizioni i parë dhe i vetëm shqiptar në Skandinavi. Përshëndetit për zemër të për gjithë ju që në Republikën e Kosovës jeni duke në ndjekur në përmjet platformës kablore. Gjithashtu për të përshëndetur edhe gjithë pjesën tjetër që frekuentojnë kanalin ton në përmjet YouTube, RTV Alp SE Official, si dhe në faqen e Facebookut, ku dhe jemi zakonisht drejt për së drejti në live streaming. Unë sonte në Gjurmët jam shumë i lumtur dhe i nderuar njëkohësisht që kam të ftuar një shqiptar i cili me antë angazhimit të ti dhe përvojës të ti, po bën mrekullira kur është energjia elektrike në pyetje. Jo vetëm në Kosovë, jo vetëm në region, po edhe më tej. Ai ka studiuar në Fakultetin Ekonomik në fushën e menaxhimit të biznesit në Universitetin e Prishtinës dhe është i certifikuar për menaxhim strategjik dhe zhvillim biznesi në qendra trajnimi dhe institute jashtëvendit si Austri, Suedi, Gjermani e të tjera. Është një nga themeluesit, bashkëpronar dhe partner menaxhues në ELEN, një ndër kompanitë më të mëdha të inxhinierisë elektrike dhe energjisë ripërtritshme në Kosovë dhe region. Zonja dhe zotrinë, sonte do njeheni me portretin e të ftuarit zotri Lulzim Syla, ekspert i energjisë. Lulzim, përshëndetje, mirëmbrëma. Përshëndetje, mirëmbrëma. Faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit shumë për kohën, të kemi bërë pak stres këta ditë, marë parasysh atë të themi orarin e ngjeshur të ndin, po unë t'ja mirënjohës në emrin tim, si drejtues i programit, po edhe në emër të mërgatës, sepse Radio Televizioni Alp SE është një televizion i shqiptarve në Skandinavi, po falë teknologjisë jemi të përfshirë në katër anët e globit. Para se të vazhdojmë të flasim për temën dhe për fushën ku ti je ekspert, apo jo, unë do doja për miqë të Radio Televizionit Alp SE në mënyrë kronologjike të njemi me portretin e Lulzimit. Kush është Lulzimi, si është rritë, si ka qenë ai rrugtimi i ti për të ardhur këtu ku është sot? Faleminderit shumë edhe njëherë për ftesën, me kënaqësi e kam pranuar ftesën edhe me kënaqësi do t'i jap që tha dhe informacionet që ka do të bashkëbisetojmë sot. Unë jem Lulzim Syla dhe kom linë në qytetin e vogël Vushtres dhe jem rritë Prishtinë, shkollën fillore të mesme dhe universitetin i kom përfundu në Prishtinë. Gjatë vitit 1992, se shumë familje tjera që kanë qenë përsekutume prej pushtetit sërbë dhe prindë tonë jenë të tyru me, ose ma drejtë me thonë, jenë të tyru me i ljargu prej punës, edhe si rëzultat i kësaj, babi ka qenë një prej inxhinierëve të elektroenergjetikës edhe bashkë me vllahun kanë hapë kompaninë në vitin 1992, edhe nga e vetë deri në kohët luftës, jemi marrë me biznes privat, me trektit material elektrike edhe në luftë si shumë biznese dhe si shumë familje jemi të mtu edhe ne dhe o doshme fillu nga fillimi edhe një herën në vitin 1999 edhe deri sot në 2021 fatmirësisht jemi një prej kompanije më të mëdha në region në fushën e energjisë solare, instalimeve elektrike edhe eficiencës në energji. Me zyret qëndrore jemi në Kosovë edhe operojmë në tregun e Maqedonisë, në tregun e Shqipërisë, Malit Zi, edhe së fundi, gjashtë vitet e fundit, jemë aktiv edhe në tregun e Gjermanisë, jemë si ekip shumë e mirë, jemë 35 persona në kompani, kemë realizu një numër shumë të madhë projekteve, mbi 300 projekte në fushën e instalimeve elektrike dhe energjisë solare, që ka na bën me qenë krenarë për ato që kemë arritë dhe i tashë, nikësisht aspektin e angazhimeve tjera përveç biznesit, kom marrë pjesë dhe kom qenë themeliusi disa organizatave cilat sëd operojnë fushën e biznesit, një nda të është edhe Oda Gjermana Kosovare, cila sëd është aktive edhe ka një numër shumë të malë të antarve,
Së fundi jam përzgjedh edhe si drejtues i klasterit në kuadër të UDS ekonomike gjermano-kosovare për pjesën e energjisë tërpërtyeshme. Gjithashtu kam qenë edhe antar bordi në shoqatën Germen, që një prej organizatave më të mëdha në botë shqiptare në fushën e mobilizimit diasporës edhe zhvillimit të saj në shumë aspekte. Ndërsa, si për t'ju kthy edhe njerë biznesit, ne jemi gjenerata e dytë të biznesit familjar, edhe jemi të tentu që me vazhdu këtë aktivitet edhe në gjeneratën e tretë, pse jo, me shumë knaqësi. Po pa tjetër, unë në fakt kam studiuar pak sa profilin tuaj dhe ajo qëfar kam parë, kam lexuar, vërtet më bën të ndihem shumë mirë për vetë faktin se energjia nga burimi i djedhit sa mund tjetë pak më e lirë, të themi, është edhe më e shnetshme dhe na kujton atë ekonominë e gjelbërt. Mirë po, qëndrojmë tek Kosova dhe kapaciteti që ajo mund të mbuloj, sa realisht ka potencial Kosova për të krijuar energji elektrike nga burimi i djedhit? Faleminderit për pyetje shumë mirë. Kosova fatmirësisht gjendet me një zonë, me një region që fatmirësisht Zotja ka falë një vend mirë dhe një pozicion gjeografik mirë që mundësëm të ketë prodhim jashtëzakonisht mirë se përket energji solare përmes rrezeve diellit. Për shkak se Kosova është në një zonë ku futet në pjesën jugore të Evropës dhe e prej klima edhe mesdhetare që ndihmon në rritjen e eficiencës të paneleve solare, edhe kjo e bën që Kosova është një vend shumë i mirë potencialisht për investime në fushën e energjisë solare, duke filluar nga familjet, bizneset, industria, institucionet qeveritare, edhe deri tek ato projekte që janë që konsiderohen masive apo projekte të mëdha që janë me megavatshën e që vendosen në tokë. Kosova i plotëson të gjitha parakushtet për të qenë një prej prodhuesve të mëdhenj të energjisë solare. Sigurisht se në raport me beneficionet dobit që i ofron energjia solare, kemi edhe ato detalet që duhet të përmend që shembull për 1 megawatt energjisë solare nevojitet 1 hektar tokë, që ndoshta për dikon mund të tingëlloj që është hapësirë e madhe, po për efektin pozitiv që e ka, edhe për dobit që i sjell nuk është se zënë shumë hapsirë të madhe, për shkak se në tokë e njëjta hapsirë mund të përdoret edhe për kujtësi. Domethënë, përkatësisht për blegtori, kështu që i bie se dy të mira në një vend, duke prodhuar energji elektrike, njëkohësisht ka mundësi të zhvillohet në ato tokë edhe pjesa e blegtorisë. Kosova llogaritet në bazë të analizave preliminare që kemi bën në bazë të bashkëpunimeve me donatorë, llogaritet që mund të jetë minimum prej 500 deri në 1 gigawatt potenciali i energjisë që mund të implementohet tek bizneset, që thash, tek familjet, tek institucionet qeveritare edhe tek fushat. Domethënë potenciali është shumë i madh edhe konsumos edhe mbulueshmëria e kërkesës për energji elektrike nga burimet e ripërtëshme, në këtë rast nga energjia solare mund të variojnë nga 10 deri në 30% në 2030 apo në vitin 2040. Momentalisht legjislacioni nuk pjesërisht e mundëson që të mbështesë këto projekte. Pritet që gjatë vitit tashëm zyra rregullatore të energjisë kryej ose të përfundoj, më mirë të them, legjislacionin bashkëpunim me Kuvendin e Kosovës që t'i jap hapësirë më të madhe investitorëve, kryesisht ata të biznesit që mos të kenë kufizime në realizim projekteve solare, po dhe të krijohen parakushtet për mundësi të investime në projekteve megavatshe që ne i quajmë 50, 100 apo 200 megavatshe. Po, ndërkohë që unë thash që ne ndiqemi jo vetëm në Republikën e Kosovës me anë të platformës kablore në Telkos, po ashtu jemi edhe në YouTube dhe në live streaming, janë duke në përshëndetur nga Australia, Danimarkë, Suedia ku dhe kemi bazën. Lulzim, kur jemi tek, më bëri përshtypje kjo
domethënë implementimi apo sistemimi i atij sistemi të themi paneleve solare, një hektar tokë. Sa është interesi i vetë bizneseve në Kosovë edhe vetë familjeve, të cilët ndoshta qëndrojnë mirë edhe kur është hapësira toksore, po edhe ekonomia, dhe sa është e kushtueshme realisht të themi kjo lloj energjie elektrike? Po, me qëllim që me dhoni pasqyrë sa më të mirë për teleshikues tonë, po bojnë një kronologji ditë të asaj se çka ka ndodhur në vitet e kaluara. Ne si komuniteti biznesit jena mundu që bashkëpunim me odhat ekonomike, me asociacionet e biznesit, me donatorët, me ndiku tek qeveria që nga viti 2014 hiqet të dogana për panele solare. Edhe këtë kem arrit, kem qeni vetëmi vend në region që kem arrit me i bin që për nevoja të zhvillimit të energjisë të përtejshme duhet bën disa hapa para pakesht, edhe kem arrit edhe nga 2014 ky vendim është fuqi edhe neve na kanë ndihmu shumë si prodhues, si instalues të sistemeve solare, që ti implementojmë sisteme solare duke fillu nga bizneset, e tash së fundi edhe shtëpit private, familjet janë jashtëzakonisht interesume për me instalu sisteme solare për 2-3 arsye. E para është se sistemi solar para 10 viteve ka qenë dikun 200% ndoshta më shtrejt, sot është nëse ka kushtu pezon 1.000 euro ose më mirë thonë 10.000 euro një sistem solar për shtëpi, sot kushton 3.000 euro ose 4.000 euro, që i bën për me qenë shumë më atraktive investimet në fushën e energjisë solare. Ne që ka po bëjmë tash kote funit me qeveri është që po mundohemi të bindin që të hiqet të të dëshoja për familjet, me qëllim që të dëshoja për 18% zbritet nga kjo nga kosteja finalit, që të nëzitet edhe ma tepër instalimin dhe konsumi energjisë solare. Ndërsa tek bizneset është një trend jashtëzakonisht i mirë, ku bizneset janë interesuar më shumë dhe çdo ditë jemi duke instaluar ose duke përgatitur ofertë ose propozime për bizneset që janë interesuar për me instaluar sisteme solare. Kështu që gjendja momentalisht është e kënaqshme, mund të jetë edhe më e mirë, e sidomos ky trendi i fundit i rritjes së çmimeve të energjisë elektrike në Evropë ka bërë që një pjesë e bizneseve të rimendojnë mundësinë për investime solare. Ndërkohë që ju personalisht dhe organizatat që ju i drejtoni, jo vetëm Elen, kompania, ndër kompanit më të mba, si shtasht të inxinjerisë elektrike dhe energjisë ripërtritshme në Kosovë dhe region, sa është shteti i inkorporuar në këtë drejtim për të mbështetur, sensibilizuar të gjitha ata që janë të interesuar të jenë pjesë e këtij komuniteti të themi të energjisë solare? Fatmirësisht, për herë të parë, të qeveria aktuale shohum një interesim më të madh të drejtë për drejtë, qoftë tek kabineti i ministrës të zhvillimit ekonomik, përkatësisht departamentit të energjisë, edhe aktereve tjerë si që zyra regulatorit dhe antarëve kuvendit që merën me pjesën ekonomisë dhe të energjisë, e shohim një interesim më të madh edhe një angazhim më të madh të involvimit këtyre aktereve qeveritarë me qëllim të tejkalimit të barierave edhe të krijimit një ambienti sa më të mirë për implementim projekteve në energjisë solare. Kështu që ka fillu ketë një vetëdijsim më të lartë prej anës të institucioneve, që e vetëmja zgjidhje është që duhet pa tjetër bëjmë diversifikim të burimeve të energjisë të përtejshme me burime tjera konvencionale. Po, Republika e Kosovës, Lyrzim, si qëndron kur është kapaciteti njerëzor? Kemi mjaftueshëm, hajde të themi, njerëz adekuat ndoshta në këtë fushë? Shumë pyetje e mirë. Tash, për koincidencë, kisha një bisedë shumë interesante me Universitetin e Prishtinës, përkatësisht me Departamentin e Inxhinierisë Elektrike, ku bashkëpunim me Odën Gjermane edhe me organizata tjera, jemi duke diskutu mundësinë për përgatitjen e resurseve të reja humane, për shkak se Kosova ka problem. Jo vetëm Kosova, po dhe gjithë regionit, po sidomos ne, kemi probleme të theksueme me përgatitje të resurseve humane ose njerëz të përgatitur për tregun e punës që janë gatshëm për me
punu në këtë fushë, për shkak se projeksioni minimal është që Kosova ka mundësi të implementoj brenda 10 vite minimum prej 300 dhe 500 MW energji solare dhe për këtë kapacitet duhet numëri madhë inxhinierëve, numëri madhë teknikëve, që për momentin Kosova shtirë është i gjej, ose edhe nëse i gjejnë rrezikon që një numër të madhë bizneset e tjera të mesin keq, kështu që urgjente e kemë nevojën për përgatitje të resurse humane, mui me thonë edhe numra konkret që duhet të jenë të ashtë atë e nimi vetë të përgatisim me qëllim që të jenë gatshëm kur kërkesa në treg për këta njerës me veç të kemi gati. Ndërkohë që pak qastë më herët përmendet këto pengesat administrative dhe burokracinë, keni marrë të themi angazhimin për bërë ndoshta një zyre të ke cila investitorët qofshin ata vendorë apo të jashtëm për të marrë ndonjë konsulencë, informacion shtesë në lidhje me në këtë drejtim? Është premtu që të aktivizohet zyra si që është qujtë edhe maherët edhe është përgatitur. Pra një zyre multifunksionale, të ke cila do mund pajisëshim me informacion të detajuar. Sak, një one-stop shop, si që kanë qujtë qeveria, ku investitori është ditere, hapun, për ta që gjithë informacionit që ka nevoj ti merë, ti kuptoj për fushën e investimeve në energji të rëpërteshme, kjetë një derë adekuate, cila ajo i grumbullon pastaj gjitha informacionet për institucionëve tjera qeveritare, me qëllim që tjetë sa marë konkret për investitorët e huj. Jo është investitorët e jashtëm, po edhe investitorët për vendorë. Nërkohë që kur jemi tek ligji për investime strategjike, ne e dim që në Kosovë ka qenë ndrimi i shpeshta i pushtetit, a ka qenë edhe kjo një nga elemente që kanë penalizu që ndoshta ju sot keni arritje dhe suksese edhe më të mëdha? Ligji për investime strategjike ka qenë jashtëzakonisht i mirë, po fatkeqësia e tij është që momentalisht nuk është aktiv, se ka përfunduar me 31 dhjetor 2020. Edhe duhet që qeveria duhet edhe në bazë informacioneve që i kemë, këtë vit nuk planifikohet që të aktivizohet ligji për investime strategjike, tek vitin e ardhshëm mund dërgohet në parlament që të rimiratohet ligji, edhe kjo pastaj këtë mundësi edhe për nxitje të investimeve të jashtme, për shkak se ka qenë një mundësi e mirë që investitorët caktuar nga 10 milion, 20 e 30 milion e tutje në industri turizmit, industri të ndërtimit, apo në industri të energjis, kënë mundësi që të investojnë dhe të kënë disa lehtësira se përket çështjes mobilizimit qeveritar në zgjedhjen e problemeve më të lehta, në eliminimin e barierave, në gjetjen e tokës, në krijimin e infrastrukturës për atë sa ka mundësi qeveria, kështu që ka qenë një lezi shumë i mirë edhe praktikisht ka dhënë rezultat se dy investime, njëna është 50 milion euro, njëna është 100 milion euro, që janë praktikisht duke u zhvilluar dhe janë proces për me u implementu nga viti jashtëm. Si kanë fitu të drejtë në investitorit strategjik. Po, sa ka ndikuar pandemia në shtyrjen parë të energjisë së gjelbër? Si shtojnë edhe në popull, ose ma mirë themi si që kanë thënë në japonez, zdo e mirë e ka nga një të keqë, zdo e keqë e ka një të mirë, edhe tek pandemia rezultoj që për një moment gjendja ke shumë e rëndë, po kjo u pasi të më zëshmëri që kur për një moment undalin gjitha fabrikat edhe undalin e gjitha ekonomia, u pasi sa e kemë ndohë të ambjente edhe sa kemë punu kunder vetë vetës. Edhe kjo e në gjallin i kurejshtë të madhët e institucionet tërkomtare botërore që duhem i të bisedojmë se pas ka mundësi që të rrisim aktivitetet në drejtim të investime dhe të burimeve të ripërtëshme, edhe të shqyzojmë ato maksimalisht edhe sot është vrejt një efekt shumë i malë të kjo përshak se është mobilizu, ose ma mi me thonë fondi Green Deal që konsiderohet 1 miliard, parashije që dhe në 2030 të investohen kryesisht në infrastrukturë energjetike, në qytetet menqëra, në qytetet që bojnë ma pak ndotje, që hargjën ma pak energji, edhe procesi Berlinit është gjithashtu me miliarda euro fund që është i ndampi për Balkanin përëndimor, edhe kjo ka nxitë që një pjesë e madhe
e projekteve pritet që nga vitin e ardhshëm të jenë shumë interesante për komunitetin e biznesit të energjisë. Po, përshëndetje për ju, miku im me Zaira Gjiasi dhe për mysafyrin dhe kretë shikuesit, falenderit Gjermania Njazi Ajdini, falenderit Zotri Shefqet Hoti, edhe në emrin e mysafyrit edhe në emrin tim. Falemderit të gjithve që jeni bashkë, po mundohem të marrë sa më shumë informacion, sepse kjo energji, si shtam pak qastë më herët, është edhe ekonomike, po ma mërmendja që përvese është e pastër, të nuk ka qymyrë, është edhe e shnetshme. Lulzim, ishit pjesë e konferences marveshe e gjelbërt evropiane dhe qëdimet e zhvidimit të qëndrushëm. Më folë pak pikrisht për këtë konferencë, për temët ndoshta dhe për atë që po pritet, të themi kushtimisht në 2022. Edhe konferenca për marveshin e gjelbërt, po dhe konferencët që kemë bajt në Kosovë në për energji solare, ka qenë vazhdën e angazhimeve intenzive për përcaktimin e rrugës më të mirë, që i ndihmon Kosovës në zhvillimin e kapaciteteve të vetë qëndrushme energetike për 20 vite të ardhme. Edhe kjo ka bërë që kanë qenë diskutime jashtëzakonisht mira dhe frytëdhënëse, edhe është tregu një gatishmëria e madhe prej anës të institucioneve që nga dita e parë të rrinë pranë komunitetit biznesit që të ndëgjojnë kërkesat konkrete që kemë ne edhe mbështetjen që mund të japim për qeverinë, përkatësisht për qytetarin, se të këtë fundit këto iniciative në dobi qytetarë dhe biznesit. Kështu që ka një bashkërendim shumë mirë, edhe ajo që ka mbetet bërë nga ona e qeverisë është që fondet që jënë të ndame për Balkanin përëndimorë, që e përmenda që menagjohen nga procesi Berlinit dhe fondet tjera në kodet të bashkimit Europian, ka mjaftu shumë fundet që nëse ne arrim, dim të shkrujmë projekte konkrete, dim hartojmë strategji konkrete që duhet përfundoj deri në këtë fund vit, si pas Ministrisë të Energjisë, atëherë do tjetë një potencial jashtëzakonisht i madhë që nga fillimi i pranverës 2022, këtë potencial jashtëzakonisht madhë të investimeve, qofë fushën e energjisë solare, qofë fushën e eficiencës të energjisë, qofë në digitalizim të bizneseve dhe të ekonomisë, qoftë edhe në fushën e infrastrukturës, apo si që njëhet me termin matë përgjithshëm Smart City, qytetet menqëra ku do të punohet dhe në drejtim të infrastrukturës rrugore edhe në aspektin e telekomunikacionit edhe pjesën e energjisë. Më thonë, vetëm duhet dim të shkrujmë projekte të mira edhe të zbatojmë me kujdesë edhe me përpikëmëri, përshkak se fondet, si të mos fushën e energjisë, ka të mjaftushë me tashë, edhe si dhe si rështat i marveshjes, si sot është duke ndodhë COP21 në Londër, në Glasgow, kështu që kjo është në vazhdën e asaj që duhet mbahet ritmi i ndotjes të ambientit dhe duhet të ullet temperatura për mës me u eskalu gjendja se përket dëbomit jetë në këtë tokën tonë. Ndërko që unë disa herë po përsërisë ato faturat, sepse energjia elektrike faturat në vinë, dëmëdhën, në kushtet familjare 50-60 euro. Në rrasë se ne do t'jemi një nga ata konsumator të energjisë, dëmëdhën, nga burimi i djedit, do janë më të vogla faturat? Pa diskutim, potenciali i kursimit energjisë elektrike shkon nga 1% deri në masën 90%. Krejtë në barët se cila është sjellja pak a shumë edhe konsumatorit mbi konsumin energjisë, sa arrin të kursej, sa ka një shtëpi të izolume mirë apo të qëfarë modelit ngrohjes përdorë, e deri tek ato shtëpi që ka nevoj për mu renovu ose ka nevoj për me u ritrajtu, me qëllim që me konsumu pak energji, për njëshë potenciali për shalën me 3 kW, ose 5 kW, ose 7 kW energji solare që vendoset në kull të një shtëpije private, e mundëson që i dejnë masën 90% të kurse energji elektrike, ose në disa raste, si tregu që është tregu i Gjermanis, apo Suedis, apo vendeve tjera, e mundëson që këtje tjesh edhe 100%, pse? Se ti vendos sistem solarë pak matë malë, edhe faktura energjisë mund të vijë gati zero,
edhe te pricën energjisë që ti e prodhon në natë kur nuk je në shtëpi, je në zyra apo je në qytet, atëherë i dërgohet rrjetit të energjisë qytetit edhe qyteti e ka për obligim me ta shpagu ty 5 cent, 10 cent, bashkë që është marrëveshja. Kështu që i bie se në çdo format në Bashkim Evropian, sidomos nga Austria e si për deri në Skandinavi, çdo investim në energji solare është i vlefshëm. Vetëm se duhet të kesh durim që këtimi investimeve të jetë 5 vjet, 7 vjet apo 9 vjet. Po përndryshe, varësisht nga shtetet, investimi është shumë mirë për shkak se në shumicën e shteteve të Bashkimit Evropian, shteti mbështet edhe me një përqindje të caktuar me subvencionim. Po, një pyetje ngjashme edhe nga zoti Prend Berisha thotë: një pyetje për mysafirin, sa kushton një investim për një shtëpi familjare dhe a mund të jetë i pa marrur prej kostit? Faleminderit. Pra pak a shumë një pyetje e ngjashme nga ajo, sa duhet investuar për të marrë të themi një faturë nga 50 në 30 euro, supozojmë kushtimisht. Po, diskutim, po. Logaritët që prafërsisht i një investim fillon nga 2000 euro e sipër. Do më thonë, mund të shkoje 2000, 3000, 4000, apo 5000, apo 10.000 euro, varësisht nga ajo se sa e ka konsumi energjisë elektrike, se tash familjet e mëdha harxojnë më shumë se 50 euro, di me harxhuar nga 100 euro, nga 150 euro, shkaku që i kanë shtëpit 150 metra katror, ose 200, ose 250 metra katror, edhe këto shtëpi, pavarësisht izolimit e gjitha ato, prapë se prapë harxojnë energji elektrike, se ose kanë kaldon për ngroje me energji elektrike, ose kanë aparatura tjera si shporet, frigorifer dhe tjera që harxojnë. Kështu që kostoja fillon nga 2000 euro e mund të vazhdojmë varësisht nga kapaciteti i sistemit solar. Kështu që na jemi gatshëm për çfarë do zgjidhje që konsumatori ka dëshirë me kuptu, mund të na shkruajë në telefon, në email, në Facebook, kudo jemi të hapëm për mbështetje të klientëve. Kjo është pyetja ime në fakt se thash Radio Televizioni Alpsej është një medium shqiptar në Skandinavi, por që jemi të përfshirë në gjithë botën dhe targeti ynë është Mërgata, dhe Mërgata është ajo që ndoshta edhe në një farë forme ja din rëndësin kësaj energjie, po edhe gjithë këti burimit. Elen, përfaqësia Elen në Prishtinë ekziston apo nëpërmjet e-mailit, si bëhet komunikimi me ju? Po, komunikimi me neve për shkak se na si kompani kemi interes për mos zhvilluar tregje ndërkombëtare tjera. Konkretisht ta marrim shembull Suedinës së Finlandës, na jemi në kërkim të bashkëpunëtorëve për të punuar në fushën e sistemeve solare me ato kompani që janë që njihen si instalues të sistemeve elektrike apo sistemeve solare. Dhe më thonë, na kemë nga dishpëni për bashkëpunim me këto kompani që instalojnë, përshkak se na furnizohemi, që i thojnë, në nga dora e aparë, me panelje solare, me invertuar, me konstruksione metalike, edhe jemë konkurent dhe në tregun evropian për të punu me kompani shqiptare apo të huja që punu në instalime solare. Dyta është që neve e kanë shumë letë menagjet në Facebook, e kanë letë menagjet në LinkedIn, e kanë letë menagjet për mes telefonit që i kemë dhe faqet tonë elen-ks.com, apo në mediat sociale, apo për mes juve, apo qëfar do forme që ata kanë dëshirë me në kontaktu. Po, edhe duke përfunduar bashkë bisedimin tonë, para se të na japësh një mesazh ndoshta për të gjithë miqtë e Radio Televizionit Alpse, një lloj, hajde të themi, bindje, pse duhet të gjithë ne jo vetëm të jemi të interesuar, po edhe të ngutemi për të bërë pjesë e këtij komuniteti, për shfrytzuar energjinë nga burimi i diellit. Faleminderit. Mesazhi im për përfundim është që investimi në energji të pastër ka 2-3 efekte anësore shumë pozitive. E para ose neve na bën të jemi më të pavarur nga rrjeti i furnizimit me energji elektrike, ku siç po shohim ditët e fundit ka rrezik që mund të ketë edhe probleme edhe me furnizim të energjisë elektrike shkaku i mungesës të kapaciteteve apo të rreshjeve atmosferike apo problemeve tjera teknike me gazin. Kështu që pavarësia jonë energjetike përmes instalimit të sistemeve solare
neve na bën me me qen më komod për shkak se një pjesë të energjisë të prodhume e kemi garantuar nga vetvetja. E dyta aset bëhen pjesë e komunitetit që e mbrojmë natyrën edhe e mbrojmë ambientin përmes investimit në energji të pastër, edhe e treta aset përfitojmë. Përfitojmë konkretisht para nga tyrat që krijohen përmes sistemit solar, ku llogaritet që në kushte normale një familje evropiane kthimin e investimeve ka pas 6 apo 7 vite, maksimum 8 vite mund të jenë, por sistemi solar i mirë është se qëndron 25 vite, 30 vite. Kështu që një familje i vjen se për çdo muaj ti e ke mundësinë në kursy nga një pagë të vogël ose pagesë të vogël e cila mund të jenë kursime për pushime të familjes. Po. Lëzim, unë jam shumë i lumtur që të pata dhe paka shumë arritëm për tjerë tek shqiptarët po tretin tuaj dhe të themi të fushës ku ju veproni, ndërkohë që juve personalisht kompanisë, stafit, bashkëpunëtorëve të tu ju urojmë shumë shëndet dhe suksese dhe kur t'jeni në Kosovë, mirë se vini në kryeqytetin e Rushit, pse jo të bëjmë gëzuar bashkarisht dhe të bëjmë edhe një bashkëbisedim në këtë studio. Me kënaqësi, faleminderit shumë. Faleminderit shumë edhe nga ju. Të mirat, miropafshim. Shëndetet të mira, faleminderit. Televizionist të dashur, ishte ky portreti i Lulzim Syles, ekspert i energjisë. Bashkëbiseduam për të mirat që sjell pikërisht energjia nga burimi i diellit. Ndërkohë që unë ju ftoj të vazhdoni të jeni pjesë e radiotelevizionit Alpseje dhe programeve në vazhdim. Për të rikujtuar që në alpseje.tv, në portalin ton mund të njeni edhe me informacionet dhe të reja të fundit nga bota e politikës, lajmet nga rajoni, vendi dhe bota më të reja të fundit, ndërkohë që ne nesër me kysmet nga 18:00 do t'jemi sërish bashkë me një tjetër personalitet, ku do të bashkëbisedojmë dhe do njihemi bashkarisht. Nga unë dhe Vedati dhe gjithë ekipa e Gjurmët, ju përshëndesim, ju urojmë një natë mirë. Mirëmbrëmje.